The Look of the Year, një ndër kompeticione më prestigjose të mos dilimit dhe stilizve, priti në qytetin e luleve dhe të artit Sanremo të Italis, mbi 60 modele dhe stilist. Ky ishte edicioni jubilar i 40 i ti. Sanremo është një qytet i njohur për publikun ton, sepse përveç bukurisë natyrës dhe monumenteve të shumta, është dhe qyteti kur për mëse 70 vitesh organizohet pik takimi të gjithë emrave më të njohur të muzikës italiane. Dhe pikërisht, në teatrin Ariston, The Look of the Year organizoi mbrëmjen finale në datën 30 tetor. Shqipëria ka rreth 15 vjet që merr pjesë në këtë garë dhe modele femra që përzihen nga Miss Shqipëria shkojnë në këtë kompeticion. Këtë vit, regjizori dhe producenti Petri Bozo dhe njëkohësisht drejtori kombëtar si për Shqipërinë ashtu dhe për Kosovën, përzgjodhi dy vajza modele, Klea Kalotin dhe Kesi Pullumbin. E veçanta e këtij viti është se RTS-ja ishte edhe media partner i këtij kompeticioni të rëndësishëm. I gjithë eventi, nga produksioni video, u realizua në regjinë e Petri Bozos, duke shënuar ekipin e parë televiziv, jo italian, që realizon një transmitim të drejt për drejt nga Teatri Magjik i Aristonit. Miqtë të dashur, jemi kthyer sërish në studio. Pra, unë jam këtu me mjeshtrin Petri Bozo dhe me Klea Kalotin. Se kështu quajmë? Të cilat? Po, për mua po. Mirë, faleminderit. Në fakt do të thoja edhe shumë fjalë të tjera nga mbrapa, jo, po. Nevoja, marim kohë nga minuta a dhe prandaj. Atëherë ju vini nga Sanremo. Faktikisht po. Besoj se e keni shijuar shumë. Ishte një eksperiencë ndryshe apo jo dhe Radio Televizioni Publik Shqiptar pati kishte fatin të ishte media partner, po. Media partner, po. Një event që ka 40 vjet, që është një event goxha i rëndësishëm në fushën e modës edhe të stilistëve, edhe që ka në 40 vjet vjetorin e tij për herë të parë organizoi në Teatrin Ariston Sanremos, që të gjithë e njohim, që është një muze i jashtëzakonshëm, un kam pasur fatin ta vizitoj edhe në vitin 2012. Në i bashkëpunim të familjes së Ebius, midis Saraj dhe RTS-s, shkova si hulumtus bashkë me një nga mjeshtrat e ndriçimit të Shqipërisë, Florin Tenollin. Por ndryshe është kur shkon si vizitor, edhe ndryshe është kur shkon për të qenë pjesë e një organizimi ku ke dhe përgjegjësim për të filmuar dhe për të transmetuar. Kështu që pata një emocion krejt tjetër në raportin e këti viti me për para 11 vjetësh. Këtë radhë ishit të grupi organizatorëve, kështu që ishte komplet një gjë tjetër. Ishim bashkë me ekip televiziv të çunave të RTS. Dhe si ishte në fakt, çfarë vure re, do më thënë, çfarë... Dëgjo, në këto spektakli ka ishmë da, ka ishtë gjigane... është teatr me shumë peshë, është teatr që ka një histori të jashtëzakonshme. Imagjino që ne jemi rritur dhe edukuar me muzikën që është bërë në teatr. Se nuk është vetëm muzika italiane, se po të shovësh historikun e Sanremos, kush nuk ka performuar në Sanremo. Që gjithë emrat më të mëdhenjtë muzikë, si nga Beatles-at e nga Queens-at e me Rale, me Rolling Stones, e me, është një histori e jashtëzakonshme. Kështu që të bësh një regji televizive brenda atij teatri, fillon edhe duhet mendosh mirë njerëz. Kishe emocione, si e ke përjetuar personalisht? Jo, një peshk aq të madh. Kur ulem në pult edhe pavarësisht se me një regji portabël, po duke pasur besim të gjithë pjesa e ekipit që ndërtuam nga pikpamja videografike, si thosh nga pikpamja produksionit video gjithë eventin, nuk kisha se kisha një emocion të jashtëzakonshëm. E para, e dyta, raporti teknikëve që ishte brenda teatrit Ariston ishte një raport shumë profesional teknikësh, që të jepnin lehtësira dhe bashkëpunonin. Kjo ishte shumë e rëndësishme. Pra nuk të shifnin me atë nivelin që ti po vjen nga një vend i botës tretë, po themi siç është konsideruar gjithmonë. Mirë, po është konsideruar gjithmonë Shqipëria, pavarësisht se ne tash kemi produksione gigante edhe krenohemi me to. Një nga ato është, po sa po na vjen derë, tash kanë filluar zbritjet në aeroportin e Rinasit, Miss Globe, që është hynë në edicionin 20, që është një nga 5 patentat më të mëdha në botë, edhe që bashkëprodhohet me RTS-n. Kështu që do jemi prapë në studio me na thuaj diçka nga prapa skenat ose më mirë, të pyes pak edhe Klea. Klea, se Klea merr pjesë për herë të parë në një kompeticion modelesh, edhe pati fatin që të jetë përfaqësuar Shqipërinë bashkë me Kesin. Edhe më të tregoj emocionet tua që ishte një e para ishte një eksperiencë. Kishe shumë konkurrente apo jo, nga shumë vende të botës. Po, nga ishin nga shumë, ishim gati shumë modele. Edhe një eksperiencë që do doja tani tisha përsëri prapë aty ta përjetoja.
Pra pas skenat ishte gjithë ditën gjatë gjithë kohës kishim prova, njohje të reja, me vajzat, me truna model, me gjithë. Edhe një staf i mrekullueshëm atje që na mësonin çdo ditë, na rinin te koka, për veshjen, për detajet më të vogla që mund kishim, për defektet më të vogla. Çdo ditë emocionet vishin duke u shtuar më shumë, sidomos kur mendoja ditën që do kisha sfilatën, nga gjëra më të ndryshme. Jo, pra e di se duhet bëjmë dallimin midis një kompeticioni misi, pra bukurie, me një kompeticion modelesh. Është komplet tjetër filozofi. Pra nuk është. Cilat ishin kriteret? Nuk është një nivel gare, ata shpjegojnë, nuk është një nivel gare siç janë të gjitha të barabartë në gare. Aty jo, aty nuk është ngar bukuria, mendoj unë, është janë karakteristikat e një modele, edhe që duhet filluar që nga portreti, ecja e tjerë. Ecja ishte kryesorja. Gjë e parë që ato donin të kishte të ishte perfekte ishte në ecje. Qose ti nuk e kisha atë, domethënë shikoni me një sy tjetër. Aha, më thuaj dy tre gjëra të bukura se çfarë duhet bëjë një modele për të ecur. Se ndoshta shërben edhe për. Gjëja më mirë ishte që shikimin ta kishte pingull me ditë, domethënë të shikoje këtu dhe mos krije kokën as me një vend tjetër. Të ecje drejt, të mbajë në qendrim, një pikë, po ndrosh. Unë shikoja një pikë edhe vetëm ecja, u ktheja, nuk shikoja askënd, askënd tjetër, zënë se aty nuk kishte as edhe një njeri. Ajo ishte gjëja kryesore për ne. Dhe këmbët si mund të menaxhosh në këtë rast? Jo, po varet. Vesh pak e veshit, po. Jo, jo, hapat janë në varësi të veshit që do kesh. Po, edhe sepse hapi nuk është sikur ti ecën si në plazh me pantallona të shkurtra. Po, po, është shumë e rëndësishme. Është ndryshe kur vesh pantallona, është ndryshe kur ke një fustan gjatë, është ndryshe kur ke një mini fund. Patjetër. Kishte stilist që na thonin duhet të ecësh më shpejt, duhet të ecësh me avash, varet si ato dëshironin. Kupton, ishte ecja jo, nuk ishte një ecje standarde sipas atyre. Mendove se u përshtate shpejt ke kriteret e tyre apo mendoj që po, më të përshtate. Pa, Klea zgjoj më në fakt nga bisedat që bëra me Ivana Triolo, në presidentën e Look of the Year, mbas kompeticionit kishte një një reputacion shumë pozitiv, edhe për efektin e vizualitetit që ka Klea, edhe për raportin e sinqeritetit që ajo shprehte, se unë të shqipoja them, se nuk kam pas kohë, se sa erdha u mora me eventin tjetër dhe nuk kemi ndënjur, po që ishte shumë interesant fakti që kishte marrë një normë vlerësimi, dhe mendoj që shumë shpejt mund të jetë pjesë e një oferte të model, Elite Model Look, që është një agjenci gigante, ku ne patëm rastin të intervistonim në mënyrë ekskluzive presidentin e madh të Elite Model Look, Dejan Markovic, që i cili kishte ardhur enkas, do të thënë, erdhi nga Monaco, nga Monte Carlo, vetëm për të qenë prezent në finalen e The Look of the Year, dhe arritëm të vidhim një intervistë vetëm 24 orë përpara asaj që do të jetë pjesë e gjithë asaj që ne do të transmetojmë ekskluzivisht në RTS. Dhe modelet përgjithsisht do të përshtaten për sfilata apo për foto? Apo jo, është agjencia pasaj që i përzgjedh dhe i selekton? Komplet diferente. Kjo, The Look of the Year është një kompeticion që përzgjedh modelet si nga pikpamja fotogjenike, pra për portretin, ashtu edhe për lukun në ecje, në komportim, në gjithçka që lidhet me raportin e një modele në stage. Pra, ndryshe është. Ka qenë një vajzë tjetër, Petri, që ta përmendim me vajzën Casey Pëllumbi, e cila u zgjodh që nga kompeticioni Miss Shqipëris, që nuk pati dot raportin e performancës Kleas, për shkak të zgjidhjes së tyre. Duhet të themi që ka një raport, pjesa e modeleve ka një raport gjatësie të një standardit tjetër nga raporti misit që ne kemi këtu si element bazik, po themi. Kështu që merren shumë konsiderat edhe raportet e gjatësisë në këtë kompeticion. Që duhet jetë? Duhet jetë mbi 1.75. Mbi 1.75, okej. Po gjithsesi, kjo nuk ka të bëjë shumë, sepse ka stilistë që përzgjedhin modele edhe në këtë gjatësi, për shkak të afrimitetit që ai përshtat veshjen ndaj gjithë performancës me lukun që ka. Pra ne quhet The Look of the Year si kompeticion.
Për ty, Petri, si ishte, do me thënë, e gjithë kjo eksperiencë pas kamerave, do me thënë, pra pas skena, cila ishte ndoshta ajo gjëja që mësove këtë rallë, sepse tani... Jo, mos kam qatë mësoj nga këta, se kam një 30 vjetë që bëj këtë gjënë këtej, edhe nuk është më duke një që... Duket, njoja, nuk më duke një aspekt dhema. Tjetër dhe ndoshta ne i shoj me një sy tjetër, Lucia, apo janë të një cine, do më thënë, gjithçka ndodhë si që... Jo, është një raport kompeticioni tjetër, unë jam i njohur me këtë event, kam qenë disa herë prezent si drejtor nacional, kemi 16 vjetë që qojmë vajzat shqiptare në këtë event, forma e ndërtimit e vendit e tyre në raport me formën e ndërtimit e vendit që bëjmë ne, është një gjë diametralisht e kundërt. Ne i kushtojmë shumë të tepër kohë, shumë të tepër vëmendje, shumë të tepër madhështi asaj gjës, duke pasur përgjegjësinë që jemi në një transmetues televiziv kombëtar, pra gjithë jetën kemi qenë në një transmetues televiziv kombëtar, për arsye të konsideratës dhe bashkëprodhimit që kemi me raportin e televizionit, i cili është media partner. Sigurisht një ne përpiqemi që të bëjmë maksimumin. Edhe kështu duhet. The Look of the Year nuk kishte një media partner si që mund t'ishte Rai, si që kemi në RTS në rastin konkret, ose në një media set, po themi një televizion tjetër kombëtar si që ekzistojnë në Shqipëri. Kështu që në këtë kontest, përgjegjësia e raportit të organizatorve ka shi një transmetimi të drejt për drejt televiziv binte. Ne këtu e kemi shumë të lartë kërkesën. Por, ndërkohë, ata kishin kërkesat e tyre. Dhe, për fat ose për hatër, në ra që në moment e fundit që ne kishim shkuar vetëm për ta filmuar, jo për të qenë transmetues live, na u tha që 24 orë përpara, ky event do transmetohet në web TV, në live streaming, e cila ishte një hall mbi hall. Po fatmirësisht... E papritur. Po fatmirësisht, nga eksperiencët që kemi gjithë të vide që transmetojmë live, edhe nga mundësit që kishim teknikisht, që i kishim marrë disa gjëra rezervë, sikur ta parandjenim që mund të ndodhte kjo, arritëm të aranxhonim situatën për të bërë një transmetim shumë të mirë live, dhe të nesmen mora vesh që Sanremo TV, që transmetoi imazhin tonë, që ishte ekskluziv, pati një pik të jashtëzakonshëm shikueshmërie, mbas minutës së 8 ose të 9, më thanë organizatorët. Kështu që kjo është kënaqësi që reflektohet e ajo punë që kemi bërë, edhe te e tjetra që The Look of the Year, gjithë organizacioni kërkojnë që vitin tjetër ne të vazhdojmë të jemi si RTS Media Partner i ti eventi që është prapë një sukses. Si një rezultat i mirë që patët aty. Okej, po afron edhe Miss Globe, apo jo? Miss Globe sa po ka filluar, ka startuar, sot kanë zbritur në aeroport në Rina, si të vazhdojmë pritjet rreth 13 shtete, në datat, në ditët nesër dhe pas nesër, po thuj se plotësohet gjithë puzzle-i 58 konkurenteve nga 5 kontinentet. Do t'jemi gjithkohë në update me kronika lajmesh edhe me emisione, me gjithë shka që do ndodhi nga sot deri në datën 17 nëndorë, që është nata finale e vendit botëror të 20 organizuar për nesh, që është për vjetorë. Dhe mendoj që do tjetë një super event. E fillum me shi, me mbarësi, më mirë që po bi shi ta shi, edhe në basi maroj kjo shiu do nga dali djeli, kur dalim dhe ne mas këtune fotografive, se po i bëjmë brënda ta shi, të Djama Resort, që është rezidenca, do fillojmë turin edhe do mirë informohet publiku. Pa tjetër që do t'i ftojmë edhe vajzat këtu tek Bazilia dhe do t'jem... Ta shi gjë zmadhu studio? Ja, mësa i zbulot të gjitha sekretet tani. Ja, sa të bugur, sa bugur dhe dhe që bugur. Me studion e mrekullushme që jemi duke përgatitur. Një perl. Nuk duham të zbulojmë sekrete. Mirë, Petri, unë falenderoj shumë. Si qeshin qunë, do t'noj. Që ishe. A, sa bugur. Se imaginoj se shdo bëjnë në datë 17. Kryon atë atmosferën e vetë. Falenderoj dhe ty, Klea, që ishe në studio me mua. Të ndajruar të leshikues, do t'jemi për pak minuta publicitet dhe do t'kemi një tëftuar tjetër. Ako.